Me 15 janar 1993 në Palermo u arrestua shefi historik i Cosa Nostra Siciliane, kriminali më i kërkuar në botë deri atëherë, Salvatore Rina. Ky i fundit është cilësuar edhe si mafiozi më i madh që ka pasur historia e mafias. Arrestimi i tij erdhi si rezultat i një hetimi të karabinerisë së Palermos dhe konkretisht i një skuadre speciale në krye të cilës ishte kapiteni Sergio De Caprio, i mbiquajtur Ultimo, që do të finalizoj me kapin e bosit më të madh. Pas arrestimit të Rinas, falpunës së karabinerisë, policisë dhe sidomos prokurorisë së Palermos, do të bëhe mundur identifikimi dhe kapja të tjerë shefave mafioz si Benedetto Santa Paula, Leo Luca Bagarella, Giovanni Brusca, Pietro Alieri, Salvatore Cancemi, Antonio Giuffre, Raffaele Ganci, Bernardo Provenzano, Salvatore Lo Piccolo e tjerë. Rreth jetës së Salvatore Rinës dhe familjes së tij ende ka mistere. Për jetën dhe veprimtarinë e tij janë bërë shumë filma, ku më i spikatur i ka qenë seriali Il Capo dei Capi. Rina lindi në fshatin Corleone në vitin 1930 dhe veprimtaria e tij si njeri i nderuar fillon një ditë vere të vitit 1958, kur në afërsi të fshatit të tij Luciano Ligio masakron me plumba mitralozi drejtorin e spitalit, doktorin Michele Navara, i cili ishte shefi i mafjes në vend. Në krah të Ligios qelluan edhe një grup të rinjsh, midis të cilëve ishte dhe Salvatore Rina. Fillimisht Rina ishte më këmbës i Ligios, shefi plotfuqishëm i mafis korleoneze, i cili zëvëndsoj Navarën, që atë kësaj kohë a i ka bashkëpunuar me Bernardo Provenzano. Salvatore Rina fillon të bëtë shumë i pushtetshëm pas rënjës së bosit të korleonezve Luciano Ligio, i cili arrestot në majtë të vitit 1974. Pushteti i Don Totos, si kundër zbulojnë disa të penduar, arrin deri në SBA ku në pak vite, bosi Corleonezi arrin të lidh aleanca me disa nga familjet më të pushtetshme të Cosa Nostras Amerikane. Për pushtetin e Rinas fliste në hetimit e tij edhe prokurori Giovanni Falcone. Këtë e bën pas rikthimit nga udhëtimi i shkurtër në SBA ku kishte shkuar për të takuar prokurorin e New Yorkut Rudolph Giuliani dhe prokurorin në Manhattanit Richard Martin. Por shefi Cosa Nostras nuk ishte më Luciano Ligio, por Salvatore Rina. Është ai që nga vendja e Ratisjes drejton të traficit më të mëdha të drogës në gjysmën e botës, dhe është gjithmonë ai prapa çdo ngjarje të përgjakshme, kishte shkruar Falcone.